Era e fort rezoi një pemë pak ditë më parë në dalje të legjës për gjatë superstradës në drejtim të Tiranës. Fatmirësisht, gjithçka u mbyll vetëm me ngadalësimin e mjeteve, por solli në vëmendje problematikën e vazhdueshme në të njëjtën zonë, friken e rënjes së të tjera pemëve, akoma më të mëdha. Ndërhyrja për prerjen e tyre është pamundur, pasi në këto pemë ndodhet rrjeti shpërndarjes së energjisë elektrike. Drejtori i shërbimeve publike pranë bashkisë së Lezhës, Ndueluçi, ka thënë për mediat se vazhdimisht i është bërë kërkesë zyrtare OSHE-s për të ndërhyrë, por pa marrë përgjigje pozitive. Sipas tij, duhet ndërhyrja më një hershme që të shmanget rreziku jetës për kalimtarët dhe drejtuesit e mjeteve. Era e fortë që fryu dje rrezoi një nga plepët dhe fatmirësisht nuk pati dëme as në mjete dhe as në njerëz që aty është një rrugë kalimi për mjetet dhe për njerëzit. Dhe këtë lusim fatin që nuk pati dëme. Realisht, si që shifni dhe këtu juve dhe filmuat, kabullat e sistemit të shpërndarjes të energjisë elektrike janë vendosur mbi pemë, të cilët kanë penguar bashkinë për të ndërhyrë për t'i hequr këto plepa. Është disa ta herë, përveç me kronika tuja dhe me shkesa zyrtare që jemi drejtuar filialit të OSHE-s Lezhë për sistemimin e këtyne kabullave të energjisë elektrike. Dhe me vjen keq që një ndërmarrje që gjeneron të ardhura më tepër se kërkush tjetër nuk merret me sistemimin e kabullave të shpërndarjes energjisë elektrike. Dje në gjithë rrethin kemi pas problematika të tilla nga rrjeti i shpërndarjes energjisë elektrike, i cili për hir të vërtetës nuk është në standardet e duhura teknike. Prej një viti Bashkia Lezhës ka kërkuar nga OSHE që të mundësojë sistemimin e kabllave elektrik që ndodhen të vendosur pikërisht mbi këto pemë, në mënyrë që të jepet mundësi shërbimeve për prerjen e këtyre pemëve të rrezikshme.